Nëse uji ri i ndër një ujë, gjithmonë që elbede nuk je produkt. Që ose nuk lëvizë. Dhe impuls do të thotë që në lëvizje dinamike, që sot bota ka, edhe ne duhet jemi më shumë dinamike, se ne kemi një parim në të lësëris tani, se nuk duke politika që të hecim shpejt, nuk mund të shpëtoje pa një kryetisht. Të hecim shpejt dhe të hecim me kujdes. Që do të thotë, personalisht... Unë do të ujë, zonja, në 2 vjetë, zonja e majla, e po a kemi akoma? Absolutisht nuk kemi ndo të jo ujërar, sepse tu janë bëraj shumë reforma në sistemin e arsimit. Gjdo zë që është, që vjen nga politika, që ofër impulse dhe që ofër pozitivitete, duhet parë me pozitivitet. Asi njëri nuk ka frikë nga i që fletë me zëtë lartë. Frika është atere ku heshtim.